Shala. Ku je maj? Zgar korçare? Po si janë korçë e qurë, po hajde si jam të të po, se kitë në Tiranë, qëto, që ashtë të ka, që si vene? Hajde! Që ku jam? Ku përshkënujme ati jokëne? E kumë ljo e kumë zimë, më ka hinuj. Që me bo me ta trusë, jokëne kresë, kryta feja, more vesh. Se mëj? Që ishë mëj maltreton ti mu në për buona horë me njerëz, mjep indikacione gabimisht. Thu shko mere autobusin, shkojën e marë autobusin, kondukteri shkojën të dera. Thashën falë një zotri, thashën e këmë e shdryp të bryli të faturino. Që shumë tha ti? Po? Unë i thamë ajvish kër shkojën tu qartë të bo nërvaz. Tha qaflet me qaflet. Thash, o, zotri, thash, zdian dëgjove, thash, këmë e zbrit të bryli manole autobusin të faturino. Veç kër t'ju ka këthy shokët vetë, tha qafat më kja qafat. Thash qërë e teke, thash kërë të falë shme mu, thash më këqyrë në sy. Thash se one kinezeshe nuk po foli, po foli shqip. Vish pa ka që dorë njerë kështu dhe me këshko atje ku së shkohët. E ku më kapë për flakësh. Triherë edhe gjuvaqë. Oj, no, në për të na paske marë fytyrën, më i fatë mire, po fatorina është konduktere që prim bileta. Ede, më kalëzë i një gru. Qëtash për më kalëzëna? Ajo kërë e po që s'ka lejë situata, thas zoj, tham falë, tha, faturino është kjo që të prejmë biletën. Thash, aha. Aha, tjetër herë instalën një GPS me veti, se për orientim kërkanë kje. Jo, jo, kërë vetën, ti më sumë thuj mu, shdrypë të faturino me më bohor mu. Të menuën që faturino është nëjë bërëra meza, nëjë ndërtez. Alla ile, që është kë projekt, ka që me ngut që 30 e-maila i kështë që projekt madhështor, spektakl, qëta? Oj, fatë mire, ka me nduar një projekt shumë gjigant madhështor për t'i dekoruar artista që ne ka zborë ftyrë në përbut. Mi dekoru? Mi regullu, me dekar, kështë që është mi dekoru? Jo, preja, fatë mire, po për t'i shpërnarë medalje presidenciale, që ne ka zborë ftyrën. Po? Po, që plani i parë, ideja e parë është me marë Tiranën me qëra. Me lagje, e mërë vetëm pjesën e sheshit, të Skënderbeu. Po, tash kur fillon programi që e bujna na me tyme, me spektakl, me fishe gëzjare, me balona... Balona, këm qef të lumbatë. Të lumbatë, që më kështu të nate, me gjitha me spektakl, me një farë forme, po na dyja hujpe më nalë të kali Skënderbeut. E Skënderbeu? Me lanë Skënderbeu në i qyqa, i nuk këtë pikallit, a i është të në gjitën. E shtida në mes, mure, une e për para, normalje e të mrapa. Jo, më tranë, se kom shumë nalëci, pe i fobive, nalëci dhe kom fobi. E nëse ki fobi pe nalëci, së në rënë me neve, pro. Sko një dhe se e së gjithim në mënyrat të ndryshme. Për shambull, une jam nalë që si zoj ma e kallit, e te poshtë. Dhe një kështu, oj, mirë vetë! Po se bot ma interesant e dërgjitja dhe te kështu, joj, mirë vetë, po te të tu, për shambull, Rita, ora! Edo një anisi, ora, i pi, tu dhe girl e oju së si, her days are over, baby is over. Fo, tani kujot kjo, dar trokitje, ti... Del, Rita, ja qesa. Del, po, keshe, tani ti del, thu dua, lipa! E, anisi me tani kongës, ti fillimit, kongës Dua Lipës. Jo, Dua Lipës për alisti, pëse ti mëre, ti dyherë. A mi a kënua dhe Rita Orës edhe duës, dhe kënoj mëre në Dua Lipës vetë. Ani hajtë, kënoj ta këqyrëm. Qyshke veç pak se s'u këtë të këllime? E, qyshke. One, don't pick up the phone, you know he's only calling, cause he's drunk and alone, two. One, two, three. Don't let the... Tri, po, qajra, me numra. Po, se mësojën e s'ka problem. Qashtë, ta ne e thirëm Bebe Regjën. Bebe! Regja! If you love me, let me go, go. Say my name, say my name. Në nga del Shakira me? Jo, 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 Bebe Regja. E dhe tani kryet kitë, qëtë me dziza me zjore, me fishtë lekëzore, me nuk i didë, me dhe tëpër, tëpër nice. Po, se me i te pa frime dhe veç me qëtë tria me kryet spektaklina? Jo, maj, për mës me vota një ndasi kështë gjinore, nja jo apim edhe një vandamit. Vandamit, vandamit, a? Mhm. Sa për dëmi dal fera? Jo, mure, po, Vandam e është shqiptar, Jean-Claude Vandam, brësle. Qysh, qysh i hanë fore të shqiptar, t'i ku ke pëtallisë me i krejt. Se maj? Ti a je normal me, po shqiptarët, pa e dinti që dhe Bill Clintonin shqiptare kam bo. Një me a? Mure, të ishin biljallë ka pasemnin,
po në Amerikë kanë dru. Po krejti më reqës të i kanë bo, po në Kosovë për Albanë Skënderën, dhe shenë Albanë Skënderoj. Skënderoj, po. Po dhe, zarë dhe për në Nën Terezë, kanë thonë shqiptare. Pa jo, shqiptare, ka të rëgjallat, ljuqë kanë. Ja, dhe, po desha me promovu, nëse ma lejën, dhe me thonë, një djallë këshive se gjna, këna, kështu ka qef me kënu, po, i pa, këpë këse si vjen në turpë? Ku ka kënu, a i që pivi ka turpë? A ka dollë dikon? Salon, në banjo, shto, të i gjenë që more. Një ma, si këtë promovajshim ato, të qesim edhe këtë krizën e kosherës, edhe ajtë gjëna, kërkërës për bashkëpëna me taj, oh, no, no, no. Jepe, jepe pak mire se të kërkërim edhe ato, po ma smirë, tipe, për në më vojnë, a dyqish vetën tonë, se kena nevoj pak për emërë, që me thanën. Me kënu na dyja, po mëj? Po pasha zotin mire ki, po që, dorëm për taj, apo. Na kërse promovojnë vetë, kërse na promovojnë ljoqke? Po ty, be! Po t'ja grojnë të në kontë me qgraja. Hajde! Ta bre, me gjekin dhe me rozën! Every night in my dreams! Nësja ljoqke? Every night in my dreams, I see you, I feel you. Lëma gjekin. That is how I know you. Jo, dek, dek, hajde. Go on, need. I know that my heart will go on.